Në kuptimin që nuk më bën ai përshtypje shumë të madhe lëvizja pothuajse vetëm me 2 pikë e Zotit Basha, nga 25.6 në 23.9. Ka rënë pak lehtësisht, po. Do të thënë është një lëvizje jashtëzakonisht shumë e vogël, po të mendosh të gjitha foltorët që ka organizuar Zoti Berisha gjatë kësaj periudhe, do të thënë unë personalisht, në fakt, prisja që do kisha akoma dhe më te për ulje, dhe kur i pash të dhënat e sondazhit... Kjo është në publikun e përgjithshëm. Po pra, po e qartë. Po flasë për publikun e përgjithshëm. Nuk po flasë si një person nga brënda PD-s. Sepse po ta shikosh pasaja ke pjesa e votuesve të PD-s, pa tjetër që e shikon që diferenca është më e madhe. Kështu që prandaj po them, duke folur si një njeri që është jashtë Partisë Demokratike, pra si një qytetar, është e njëjta gjë, domethënë ti nuk shikon në një lëvizje shumë të madhe të Zotit Basha nga muaji gusht, kur ai nuk e kishte marrë vendimin e tij, deri në muajin shtator, kur Zoti Basha i ka marrë vendimin, ka ndodhur ajo që ka ndodhur, dhe mbi të gjitha, ka ndodhur foltoret e Zotit Berisha, apo jo? Po.